Për mos zbatimin e dispozitave të ligjit të punës, Inspektorati i Punës ka kompetencë të shqiptojë gjobat përkatësa. Mirë po, në këtë rast kemi të bëjmë me një situatë seriozisht të kundërligjshme. Pra, fillimisht hapet konkurs për punëtor fizik, përderisa nevojitishin shofer, pastaj këta punëtor fizik pa asnjë bazë ligjore fillojnë të punojnë si shofer, më vonë me një akt vendim caktohen si ushtrues detyre në pozitën e shoferit, edhe pse ligji e lejon ushtruesin e detyrës vetëm për pozita menaxheriale dhe vetëm për zyrtar publik. Në fund, hapet një konkurs i brendshëm, që në fakt do duhet të ishte publik, ku aplikojnë vetëm këta ushtrues detyre dhe normalisht vetëm ata pranohen. Kjo mënyrë e veprimit krijon dyshime për përgjegjësi penale tek kryeshefi i ndërmarrjes së korrigjoni si nënshkruesi këtyre vendimeve dhe eventualisht ndonjë personi tjetër. Duke përbërë kështu dyshime për kryrje të veprës penale keqpërdorimi detyrës zyrtare nga neni 414 i Kodit Penal dhe veprës penale cënimi të drejtave të punësimit dhe papunësisë nga neni 219 i Kodit Penal. Prandaj, prokuria duhet të hetojë këtë rast në tërësi për këto dy vepra penale apo eventualisht edhe për ndonjë vepër tjetër penale dhe të njoftojë publikun mbi mënyrën e trajtimit të këtij rasti.